Takoj ati brezi dhe ati rreth i njerëzësh të cilët integrimet e ndërvetshme, përfshirë dhe bashkëpunimin ekonomik, e kanë kundruar si një komponent themelore të këtij integrimi dhe i kanë konsideruar vazhdimisht me prioritet kundrejt të gjitha integrimeve të tjera, madje si pararendje në integrimet e rrëmujshme evropiane. I takoj gjithashtu ati brezi njerëzish, ati rrethi, të cilët kanë besuar se një situatë ideale si që është kjo, kur Kosova dhe Shqipëria janë dy shtete me vete, integrimi ndërvetshëm nuk është vetëm idealitet, është imanencë, është domosdoshmëri. Pse nuk po ndodh kjo dhe pse nuk po ndodh në masën që ne e dëshirojmë? Pse ky integrim çalon herë pas here? Besoj që ju në këto pyetje do të jepni përgjigje. Duhet të heqim disa tabu, them unë, dhe të flasim hapur, sepse kemi nevojë që nga kjo foltore t'i quajmë me emrin e vërtet disa faktor dhe disa zhvillime që e pengojnë këtë integrim. Pra duhet të themi qartë se është politika ajo që bën pengesa që i fut shkopin në rrot integrimeve shqiptare. Në këtë pik, mendoj se do të pajtoni të gjithë se Shqipëria duhet të ishte promotori i këtyre integrimeve dhe i këti bashkëpunimi. Por është duke ndodhër e kundër ta, Shqipëria ndonjëherë me shumë agresivitet i e vetës rol paternalist, ndonjëherë duke cenuar interesat vitale të Kosovës dhe herë të tjera duke marginalizuar fuqin vendim marset faktorit shqiptarën në Maqedoninë e Veriut. E them këtë vetëm për të bërë me dije, duke menduar se ju, ekspert e ekonomisë, do të thoni qartë se nismat si Ballkani i hapur, pavarësisht sa kanë qenë nisma ekonomike ose politike ekonomike, ato kanë qenë thellësisht politike dhe kanë dëmtuar substancialisht marrëdhëniet Kosovë-Shqipëri. Të besosh se Shqipëria mund të flasë në emër të Kosovës duke mos marrë parasysh interesat e saj, njësoj sikundër që të besosh se marrëdhëniet e Shqipërisë me disa fqinj ballkanik dëmtohen për shkak të Kosovës, është naivitet politik. Është po ashtu naivitet politik të besosh se marrëdhëniet Tiranë-Beograd mund të zhvillohen në harmoni të përsosur, jo ma duke anashkaluar Kosovën, por duke prekur në substancë interesat e saj. Ballkani i hapur i ndihmoi Serbisë të anashkalonte dhe të marginalizonte Kosovën në të gjitha marrëdhëniet rajonale. Po ashtu, me këtë rast mendoj se ju do të duhej të thoshit me qartësi se në bashkëpunimin ekonomik Kosovë-Shqipëri janë krijuar disa parakushte të mira, siç është komunikimi, qarkullimi i papinguar i madhrave, i njerëzve dhe i kapitalit, por duhet evituar të gjitha pengesat e parësyshme. Bashkëpunimi midis kërkuesve dhe studiuesve të Shqipërisë dhe Kosovës është i domosdoshëm në të gjitha fushat e shkencës. Aq më tepër duhet ky bashkëpunim në fushën e ekonomisë, e cila është rezultanti atë treguesi kryesor i efektivitetit të gjitha bashkëpunimeve. Në fundit, krahas me shkencat e identitetit, kërkimi shkencor tek ne bëhet më së pari për zbatuar arritjet shkencore dhe teknologjitë e reja në ekonomi, në tërë sektorët e prodhimit, bujqësi apo industri dhe shëndetësi, ashtu si dhe në arsim për përgatitje në specialistëve të rinë në nivelin e kohës të krahasueshëm me standardet e vendeve të tjera. Integrimi evropian ka nisur si nevojë e integrimit ekonomik. Ky proces në cilin janë përfshirë dhe Kosova e Shqipëria dhe globalizimi i përgjithshëm imponon një bashkëpunim në rritje jo vetëm me vendet e rajonit dhe ato evropiane, por më së pari midis nesh, pra midis Kosovës dhe Shqipërisë. Në kjo perspektivë ne duhet i paraprim integrimin ton evropian me integrimin ton të brendshëm, si trevat botës shqiptare, në gjitha fushat, por veçanërisht me përparësi në rafshin ekonomik, me një synim orientues, dy vende, një ekonomi. Ka pasur prej kohësh dhe ka njësër iniciativash të shprehura deri në vendimin dhe marrëveshje ndërqeveritare për të favorizuar këtë integrim dhe bashkëpunim, për lehtësuar funksionimin e tij si enët komunikuese. Rreth këtyre nismave, projekte dhe marrëveshje do të diskutohet edhe në këtë konferencë, për t'i mbështetur me ide dhe iniciative të reja
të përshtatura me veçoritë e kohës. Në këtë proces, krahas bashkëpunimit midis institucioneve kryesore, përfshirë dhe dy akademitë, një rol veçantë ka dialogu politik-shkencë, i cili është mëse i domosdoshëm. Prandaj, pjesëmarrja e përfaqësuesve të qeverive në këtë konferencë është për të përshëndetur. Posaçërisht, duke marrë atë si një shenjë pozitive për të forcuar dhe konkretizuar këtë dialog dhe ndërveprim. Në gjitha proceset dhe iniciativat intergruse, që prej atij evropian, që është dhe synimi ynë kryesor, deri te iniciativa si procesi Berlinit apo Nisa Mezdheut e tjera, krahas nevojës dhe dëshirës që kanë vendet për bashkëpunuar me përfitime reciproke me leverdi, ka në mënyrë të pashmangshme edhe interesa nacionale dhe konkurrencë politike midis vendeve, ka tendenca dhe shqetësim se kush përfiton më shumë nga kjo hapje integrim apo se kush do diktoj iniciativën apo procesin. Përsa i takon integrimit ekonomik dhe shkencor midis Shqipërisë e Kosovës, si dy vende me njëjtin popull, këto tendenca dhe prirje të politikës janë të sfumuar. Pasi midis nesh nuk duhet të ketë asnjë merak se kush përfiton më tepër, dhe marrja e mendimit shkencor për çështjet e rëndësishme, siç do të jenë dhe rekomandimet dhe konkluzionet e kësaj konference, do të zbuste edhe ndonjë prirje për protagonizëm. Duke qenë se ndajmë të njëjtën kulturë, gjuhë, gjeografi dhe një histori të përbashkët, Kosova dhe Shqipëria natyrshëm janë dy ekonomi të cilat përballen me sfida të ngjashme dhe me perspektiva jo shumë të ndryshme. E kur sfidat janë të ngjashme, mënyra më e mirë për t'ju bërë ballë atyre suksesshëm është duke punuar së bashku. Bashkëpunimi Kosovë dhe Shqipëri ndonë se natyrshëm do duhet të ishte intensiv, jo gjithmonë ka qenë i tillë, por shpesh është shoqëruar me sfida të papritura e të cilave zgjidhje tradicionale jo gjithmonë u përshtaten. Në këto kushte, është obligim i të gjithë neve të treguemi të zgjuarit e shkat, duke intensifikuar mënyrat e bashkëpunimit, duke identifikuar mënyrat e reja të adresimit dhe duke hapur mendjet e dyert ndaj ideve të reja, duke gjetur gjithmonë mundësinë për intensifikimin dhe bashkëpunimin efikas. Duke pasur parasysh edhe faktin pothuajse se gjithë shtetet e Ballkanit Perëndimor kemi synime të njëjta, atë të orientimit drejt aderimit në familjen evropiane, edhe mund të paraqesim të rëndësishme se dhe konkluzat të bazuara në fakte do të jenë leksime për bashkëpunim, i cili do të jetë një hap para përgatitorën për bashkëpunimin e cili do të vazhdoj edhe më tutje. Republika e Maqedonisë së Veriut vazhdon me ritëm dhe me hapat sigurt për politikat ekonomike të zhvillimit ekonomik të vendit, si që kemi përmirësimin e treguesve ekonomik, si që është rritja e pagës mesatare, një kohësisht ndikimi dhe përmirësimin e standardit njetësor. Një rëndësi të veçantë, si shtet, i kushtojmë edhe investimeve vendore, por gjithashtu dhe investimeve ndërkombëtare, do të kisha potencuar politikat e rritjes e investimeve në sektorin energjetik. Sa i takon bashkëpunimit me shtetet tjera, por me theks të veçantë me Republikën e Kosovës dhe Shqipërisë, por edhe me disa shtetet tjera të Ballkanit, vendeve ballkanike, kemi këmbim të rëndësishëm tregtar, duke qënë se bashkëpunimi jonë fillon si antare të zonës tregtisë lirë Ceftës dhe me këto shtete treguesit vazhdimisht janë duke u rritur. Qeveria është shumë e rëndësishme të përmend dhe faktin që Qeveria e Maqedonisë së Veriut bashkë me Qeverinë e Kosovës, jo më shumë se para dy viteve, kemi nënshkruar 11 marrëveshje, të cilët kanë fokus të rëndësishëm infrastrukturën dhe bashkëpunimin ekonomik. Gjithashtu dhe me Republikën e Shqipërisë, vetëm para disa muajve janë nënshkruar 21 marrëveshje në seancën e përbashkët qeveritare në disë dy vendeve, marrëveshje këto të cilët mes tjera shkan koncentrimin e rëndësishëm në fushën ekonomisë dhe energjetikës. Sa i përket një projekti shumë të rëndësishëm në Republikën e Maqedonisë Veriut, i cili do ndikojë edhe në bashkëpunimin ekonomik, vlen të përmendet teksoj,
fillimin e procedurave për ndërtimin e korridorit 8 dhe 10D, i cili do të evitojë të gjithë pengesat infrastrukturore që kanë qenë arsyeja kryesore për të mos përparuar edhe më shumë në bashkëpunimin ekonomik midis vendeve tona. Në vrullin e ndryshimeve të mëdha që ka pasur ekonomia botërore në vitet e fundit, me theks në ndryshimet gjeopolitike, vendet tona të vogla nuk mund të paramendohet të vazhdojnë rrugtimin pa bashkëpunim të thellë në gjitha fushat e jetës, përfshirë ato të ekonomisë me një qasje shumë disiplinore. Si Bankë Qendrore, i ndjekim me entuziazëm gjitha marrëveshjet e bashkëpunimit ndërshtetërore që nënshkruan nga shtetet tona. Këto marrëveshje në veçanti ato ekonomike ndihmojnë në rritjen e bashkëpunimit ndërsektorial, integrimin e tregjeve dhe proceseve integruese rajonale dhe më gjerë.